Në njësinë administrative, ana e malit vazhdohet punohet në sistemimin e kullimit dhe parandalimin e gërryrjeve që shkaktohen gjatë dimrit nga reshjet. Ndër kryesoret, në këtë zonë shperoj që nis në rrëz malit të Taraboshit dhe derdhet në lumin Buna, ku po pastrohet. Administratori Arben Seni thot se deri dhe nga qyteti Shkodrës i sillin mbeturinat në këtë përrua, ndaj do të ndërhyet me masa ndëshkimore dhe gjoba. Kemi rreth 3 ditë që pastrojmë. E kemi bërë si aksion që ta pastrojmë edhe një herë mirë, pastaj i lutemi banorëve dhe personave të tjerë të dyshim të cilat vinë edhe përveç banorëve tonë, por edhe të qytetit Shkodrës vinë edhe në meturina në orare të ndryshme të natës, të cilat edhe një herë i bëj thirrje që të mos gabojnë të hedhin mos, sepse do të përdorim gjobat dhe ne do ta kemi në kontrol dhe në vëzhgim një pasnjëshëm, sepse duhet ta mbajmë pastër. Se është një pik mund ta quajmë është afër rrugës nacionale. Pikë kryesore. Ndërkohë në brigjet e lumit Buna në Obot për Baldajqit, bordi rajonal i kullimit ka nisur hedhjen e gurve për të parandaluar gërryrjet, të cilat rrezikojnë shtëpitë në rast të përmbytjesh. Ceni thot se kjo ndërhyrje duhet të vazhdojë edhe në një segment tjetër, prej 200 metër të kisha Obotit, pasi ndryshe nuk përjashtohet rreziku i gërryrjeve në këtë zonë. Ata janë duke bërë mbrojtjen e një argjinature përballë të kisha e fshatit Obot për rreth 100 metra. E falenderoj këtë investim, por ne kemi kërkuar edhe në 3 pika tjera të cilat janë shumë domosdoshme, sidomos 200 metra mbi kish. Atë faktike e kam kërkuar të paren, me gjithë në bashkëpunim me banorët, të cilat i dinë edhe problematikat ku gryjnë Buna, dhe është shumë e domosdoshme pas këtij investimit të bëhet e mundur sa më shpejt me emergjencë të futet në projekt, bëhet projekti sa më shpejt mbi kish dhe në dy pika tjera në Sarres dhe tek një lokal që kemi në zonë. Njësi administrativa ana e malit është ndër më të rrezikuarat nga përmbytje gjatë dimrit në zonën e nën Shkodrës. Në veçanti Oboti, në brigjit të lumit Buna, preket sa po të nis rritja e prurjeve ujore të këti lumi, ndaj edhe masa që zbusin sa do pak dëmët në këto raste, janë të domosdoshme të merë në kohë.